Sa keni shkurtuar, zoj prënqe? Atër, tashmë jemi në rreth 100 punonjës në ditë që po shkurtohen, po reduktohen linjat prodhuese në të gjithë sektorit eksportues, jo vetëm në sektorin ton të veshjeve të këpucës, për shkak të kursit të këmbimit dhe për shkak të mos prezencës ose mos incentivimit nga ana qeverisë.